fshinj i bizdis Angel Shkirën, por moderatoria del me një paralajmërim të fortë. Angel Shkira është një ndër moderatoret më të komentuara së fundmi, ka ndarë një shqetësim në rrjetin e saj social Instagram, ajo shkruan se një fshinj i saj... Për të ndihmuar videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Konsumon lëndë narkotike e si përpasoj ty mi futet brenda shtëpisë së saj, për ja postimi plot i moderatores. Çdo ditë, kryesisht në mbrëmje, një komshik turk rrotull pim bar tymi hyn në shtëpinë time dhe përzien stomakun për të më vjell. Prandaj, nëse rastësisht ndodh që më ke follow, do doja të thosha: kushdo e kush qofsh, ose leje barin ose shko pije një dy pallate me tutje, ndoshta si kemi mirë punët bashkë nëse do vazhdosh akoma.